Nuk e di nëse ka personazh publik që nuk është intervistuar nga ajo. Një tjetër emër i njohur në gazetarinë shqiptare është dhe ajo një kryeredaktore në gazeta dhe revista, skenariste e disa programeve televizive. Një tjetër aset për median e shkruar dhe atë vizive. Zonja dhe zotri, Klotilda Harka. Sërish bashkë të dashur teleshikues me një tjetër gazetare profesioniste e cila ka intervistuar shumë yje të showbizit dhe ndoshta ndër të paktat herë që ajo intervistohet. Klotilda Harka. Mirëmbrëma Klotilda, tani jemi drejt fundit të spektaklit. Cila nga vajzat duhet të shpallet Miss Universe dhe çfarë duhet ketë? Mirëmbrëma, është shumë vonë, unë them se duhet të shpallet ajo vajza që duket e bukur edhe kur je përgjumësh, bukuria është dominante dhe mendoj që duhet të shpallet ajo që është një bukurie pa kontestueshme. E keni bërë parashikimin në 6 vajzat e mbetura? Besoj që e kam bërë, por nuk do ishte etike që ta përmendja emrin, po pres vendimin e jurisë.